Shkollat e komunës Ferizaj krahas misionit edukativ arsimor mund ta luajnë edhe rolin e qendrave komunitare, si të tilla mund të hyjnë në shërbim të aktiviteteve të ndryshme, qoftë sportive, kulturore e promovuese, kjo me qëllim të aktivizimit më të madh të potencialit që mund të ofrojnë të rinjet. I pari drejtorisë së arsimit Afrim Labjani thotë se shkolla tashmë janë në funksion të zhvillimit të aktiviteteve sportive. Në këtë drejtim shpjegon se nuk do të pengohet askush e as me pak të rinjet, madje thotë se me këtë të rinjet do të largohen nga dukuritë devijuese. Po nëse ka mbetur diçka që Kosova të krenohet, pa dyshim se është rinia e saj. Ne kemi një rini aktive, e kemi një rini të shëndosh akoma, e kemi një rini e cila vazhdimsi po i sjell rezultate kulminante, sidomos në sferën e sportit dhe të muzikës, dhe si rezultati i kësaj ne duhet jemi të krenuar me ta. Sa i përket pyetjes tuaj lidhur me shkollën dhe funksion të komunitetit, ne në vazhdimsi kemi pasur marrëveshje me klube të ndryshme, me organizata të ndryshme, ku i kemi lejuar shkollat apo gjithsesi sallat sportive të shkollave të jenë në funksion të tyre. Siç e kemi rastet e ekipeve të basketbollit, voleybollit, pingpongut, karates, shahut e të tjera dhe asnjëherë nuk kemi qenë pengesë të tyre dhe nuk do të jemi pengesë të tyre sepse e marrim e kemi parasysh se ajo do të jetë aktivitet i cili rinin do ta largon nga rrugët e këqija në të cilat fatkeqësisht i kemi prezente, qoftë në shkollë, qoftë në rrugë apo edhe gjithë jo. Si rezultati këtyre marrëveshjeve që kemi bërë, ne gjithmonë kemi kërkuar mirëkuptim edhe nga klubët, kemi kërkuar mirëkuptim edhe nga organizata të tjera që ato aktivitete të bëhen në kohë kur nuk pengohet zhvillimi i procesit edukativ arsimor, sepse ato salla janë të thirrura për atë, por megjithatë ne kemi arritur mirëkuptim, kemi arritur bashkëpunim, kemi arritur marrëveshje me këto organizata, me këto klube sportive dhe ato klube janë duke zhvilluar aktivitetet, bile duke u nisur nga ajo që ata nuk bëjnë kurfar kompenzimin e këtij drejtim, pos klubet të cilat kanë donacione të ndryshme apo gjejnë forma të ndryshme të donacioneve që investojnë në salla për të mirën edhe të shkollës që ta shfrytëzojnë të nxënësit, por edhe për të mirën e klubeve të tyre. Deri me tani ne kemi disa rezultate në këtë drejtim, siç është klubi pingpongut Ahmet Hoxha që ka bërë disa investime në shkollën e të fikçankën në sallën edukative fizike, po jemi ashtu edhe me shkollat e tjera, edhe po besojmë se ne do ta vazhdojmë këtë bashkëpunim në mënyrë që të rinjet i largojmë sa më shumë nga rruga, nga dukuritë devijante për të cilat edhe jemi të interesuar, edhe si drejtoria e arsimit, por edhe si shoqërinë në përgjithësi. Krahas aktivitetet sportive, në përshkollat e komunës mund të zhvillohen edhe aktivitete tjera. Drejtori Labjani shpjegon se kjo mund të bëhet pa problem, vetëm se duhet u shikohen programet se për çfarë qëllimi mund të shfrytëzohen hapësirat e shkollave. Gjithsesi ne do të jemi, ne vetëm do të shqyrtojmë gjithmonë kërkesat e këtyre organizatave, këtyre të rive, se në çfarë funksion janë, cili është mesazhi atyre dhe çfarë promovojnë ata në përshkolla. Megjithatë ne kemi pasur raste të tilla, kemi rastin së fundi për shembull, kemi rastin kur një organizat ka kërkuar që të aktivizojë apo të flasë më tepër lidhur me mbrojtjen e mjedisit, ku ne kemi lejuar atë organizat dhe tani më vetëm do të fillojnë aktivitetin nga gjyqtori i dytë. Pastaj kemi organizata të cilat kërkojnë të bëjnë klube debatësh, të bëjnë klube aktrimeve të ndryshme dhe ne në vazhdimsi asnjëherë nuk kemi qenë pengesë, përkundërzi kemi qenë bashkëpunues me ta dhe do të jemi, sepse e thashë më parë që janë në të mirën e të rinjeve dhe si rezultat i kësaj ne nuk do të jemi pengesë asnjëherë në këtë drejtim. Ndonëse kostet që mund të shfaqet, autoritetet thonë se kjo nuk ju pengon, por që shfrytëzuesit e hapësira shkollore duhet të jenë të kujdesshëm në ruajtjen e inventarit shkollor. Absolut, ne do të jemi koherent këtë drejtim, do të jemi syqen, do të kërkojmë gjithmonë kuptohet nga organizatat, nga të klubet të rinjeve, nga të rinjet që tjenë sa ma disciplinum këtë drejtim, shkollat të shfrytëzohen tamam për atë aktivitet të cilën nipën, por në bashkëpunim edhe me drejtor të shkollave, ne nuk kemi pasur ndonjë telashe të tillë, pos që mund do diçka rastishme, por që nuk është ndonjë problem që paraqet pengesë e zhvillimit të aktiviteteve. Po ashtu, ju tani më dini se komuna e Ferizajt kanë nënshkruar një marrëveshje memorandumi me koordinatorin për rini, koordinatorin nacional për rini, kulturë dhe sport, dhe në atë program i cili është paraport të zbatohet, e kemi të parapom edhe aktivitetet të shumëta të cilat do zhvillohen, e një ndër këto aktivitete është janë edhe klubet e debateve, ku po besojmë se kjo do të angrit kogjë shumë interesimin e të rinjeve për të qenë pjesë aktive e shoqërisë në vazhdimësi. Shkolla si qendra komunitare do të mbulonin me sukses mungesën e hapësirave të nevojshme për aktivitete. Komuna në këtë drejtim nuk është pengesë, por shtytse që të rinjtë të merren me aktivitete të ndryshme kulturo-sportive.